Uh, sigurisht ishte e pritëshme uh, takimi i uh, Zotit Blinken me drejtuesit më të lartë të sistemi të drejtsis, duke filluar që nga drejtuesit i SPAC-ut, i uh, Gjukatës Kushtetuese, i Gjukatës të lartë, i të lartë të drejtsis, uh, sepse uh, shtetet e bashkorat e Amerikës kanë një rol të rëndësishëm në sistemin uh, e rritë të drejtsis në, në Shqipëri, sigurisht kanë qënë partnerët tanë më të rëndësishëm për të bërë realitet jo vetëm në hartimin e saj, por edhe gjatë zbatimit. Kështu që ishte mëse e pritëshme që do të kishte një takim të tilë, Zoti Blinken theksoj rëndësin që ka kjo reform, theksoj uh, hapat pozitive, theksoj rezultatet që tashmë po i shohim të gjithë, a i e theksoj madje që ne po shohim uh, antar të uh, uh, grupeve kriminale që po dalim për para drejtsis, pra rezultatet e kësaj reforme, edhe përsi ishte shumë e vështirë, tashmë janë të dukshme dhe sigurisht kjo umbështet, a i garantoj që shtetet e bashkuarat Amerikës do të vazhdojnë të jenë umbështetse të reformës në drejtsi.